Oameni, tu că se... Ăștia și pria, eu ce nu do hecene ligi të luftës. Me gogjand dhe me... Se nuk e do și pria hecene ligi të luftës? Ja, ta them edhe... Për të se në mora pjanë, në pa tjetë gjithë... Jo, pëse Greqia mund të heqi, po jemi ne që nuk e duam, thonë jo? Hecene ligi të luftës, po. Tani, ta japë argumentat dhe ju thoni jo. Ligi i luftës u shpal nga Greqia si kundër përgjigje e ligjit të luftës të marrë nga parlamenti i Shqipërisë në qershor me duke të vitit 1920, që ktheu në ligj një deklarat të Viktor Emanueli, i cili thoshte që ligji i Shqipërisë, në një parë pra i ligjit, thoshte që në cilin do shtetë që është në luftë Italia, është në luftë dhe Shqipëria pasi kishtë në parshkuar themën e vetë me themën, ishte të më thënë, një pjesë e perandorisë të Viktor Emanueli. Në përgjigjet e kësaj, në 29 të torë, ose në 10 në torë, 1920, shpalli dekretin e luftës mbreti grek që në nënshkroi kryeministri atëhershëm i Greqisë. Pra kemi një dekret dhe të gjitha aktet të tjera që lidhen me këtë ligj lufte nuk kanë kapërzirë kur dekretin mbretëror të nënshkruar dhe nga kryeministri grek. Pra, tani, kryeministri grek, Andreas Papandreou, në 87-ën, nënshkroi heqjen e ligjit të luftës dhe mbeti një momenti tjetër ta hite edhe faktori analog që zëvendësoi mbretin që ishte presidenti. Erdhëm në momentin kur ishte Tsipras dhe Gojas në pushtet dhe bëri propozimin që të nënshkruante dhe presidenti, ato heqjen e ligjit të luftës, dhe të mbyllë këtë kapitull. Shqipëria tha, jo, e duam nga parlamenti. Është të drejtë. E dyta, nuk është e vërtet ajo që Greqia i hoqi ligjin e luftës italisë. Nuk i shpalli Greqia luftë italisë. Italia i shpalli luftë Greqisë. Edhe Greqia i ka pas shpalli italisë dhe Shqipërisë. Në nëntor 20. Jo, e këni... O pa tjetër, pra pa tjetër. Por në 28, Greqia dhe Italia nënshkruan traktatin e mbështetjes të bashkëpunimit. Mirë, zoti, zoti Barka, një gjë nuk po kuptoj unë. Dhe ne kemi nënshkruar në 93-shin traktatin e mbështetjes. Unë një gjë nuk po kuptoj, se ju thoni që nuk e do Shqipëria, po Greqia mund ta heqë vetë se. Kjo presupozon, e tha vetëm Çollari, kjo presupozon automatikisht heqjen e ligjit të luftës, ashtu si presupozon automatikisht heqjen e ligjit të luftës bashkëtesa në NATO. Pra, unë mendoj se ekzistojnë disa probleme që ne i duam këtë të pajmë lidhur marrëdhënjet midis Greqisë dhe Shqipërisë dhe pala shqiptare mendoj se ka më shumë ngarkesë në këtë drejtim. Le të vim po duash edhe që ju e dini shumë mirë edhe në marrëveshjen e detit. Kur ishte Goças me Kushatin, edhe ju ishit pjesëmarrës në atë gjë, Greqia pala greke tha, çfarë doni për të arritur një marrëveshje për ndarjen e detit. Për arsye se Greqisë, ashtu si me Italinë dhe me Libinë, interesonte që të kishte të arrinte një marrëveshje të tillë dhe në Shqipëri për arsye për të krijuar një kazus belli ose një statu quo në raport që kishte me Turqinë. Prandaj i tha, ashtu siç i tha dhe Italisë, i tha edhe Shqipërisë, çfarë doni, bëni të gjithë. Tani, ai sa u po në 1940-ën. Mi pra mirë, se ju futëm historisë, po, ka qënë vëndi pushtuar Shqipëria nga... Tani, mbas 100 vitesh, jo që vjetë, pak më pak, vazhdon në barët ende ligji luftës. Deri në 29-ën, lufta fillon të me një akt. Ka qënë si parim i të drejtës ndërkombëtare. Dhe nuk gjykon njeri pse u vendos ligji luftës me Shqipërinë. Nuk ka në një... Në fundit, a duhet të ekzistojnë basë... Sepse dhe në 29-ën, këshu ka qenë si parimi basë, dërsa dolin komendat e Hagës të 1929-ës, lufta fillon të me një akt. Por, problemi që ndronë, pse ndaj Italisë u hoqen, në përmjet kur bë një marve një traktat misie, në 2057-ën, ku se me Shqipërinë nuk është e qërë edhe pse ne kemi një traktat misie të 93-ës të 94-ës. Të 96-ës. Dhe në të gjashtë. Pra, kemi një traktat, pse nuk është heqë? Pse? E di pse? Ja do pje Zotin Barka. Zotin Barka, nga pikpame aligjore, ka kufi Shqipëria me Greqinë? Nga pikpame e drejtës nërkomtare?
Shiko, ka praktik. Ka pikpamja kushtetuese greke. Unë nuk e di atë gjë, dhe gjo se ka, po të ditë të gjë që e thate dhe ju, se e bëse të pyet, se e bëse të pyet, ku do dalë? Se të pyet, ku do dalë? Janë të lidhur a bashkë. Që një forcë ushtarake të kaloj kufirin e shtetit duhet vendim parlamenti. Por i qofë se nuk ka kufi, duhet vendim parlamenti? Shiko, unë besoj se këtë gjëra janë... Janë pak juridik. Jo, nuk e di. Çfarë problemi mund shkaktoj kjo? Jo, s'ka, nuk mund shkaktoj asnjë problem sot. Nuk shkakton, shiko. NATO edhe poshtë këtë zoti Meshollari, kështu që është një debat më duket i panevojshëm. Po flasim, shiko, rrezikosha të dyja vendeve. Kjo është NATO. Ky është një problem i mbarshëm. Nuk po flas sot pra thash nuk përmend problem. Por, atëherë 89 vitet e kaluara, kuptohet që ka qenë një problem. Ky ka ngel një rudiment tani në pjesën e kulturës juridike greke, është mbasur aq shumë opinioni, sa që tashi është e vështirë, duhet një mekanizm, shumë, një PR shumë i fort që ta lëvizësh pikërisht këtë thele nga vëndi. Do, nëse ka mbaruar zoti Barna, do më falës... Se, qika, ka diçka... Do më falës një sekundë, zoti Barna. Po. Pa tjetër, në kej profesor. Po, qika. Në rrathë parë, duhet të thënë që më mirë të diskutojmë për 2024-ën se të diskutojmë për 1920-ën. Jo, po diskutojmë për ato çështje të mbetura pezull, dhe ligji i luftës është ende një gjë e mbetur. Çështjet pezull, nuk do zgjidhen nëse do merremi me 20-ën, as me 45-ën, as me 46-ën. Po pse nuk zgjidhen? Do ketë një zgjidhje nëse do merremi me 2024-ën e më tutje, e me 2020-ën. E para. E dyta, asnjë shoqëri, se duhet të jemi të qartë, asnjë shoqëri nuk është imune nga ato që janë ose që i vlerësojmë si qarqe. Qarqe të njërës anë apo qarqe të njërës tjetër. Edhe në Shqipëri. As edhe njërës. Sepse vërtet përmendet një rast të caktuar, flamuri, mund t'ju përmend edhe unë flamurin autoktonus nga ana tjetër, që është flamur irredentist. Natyrë. Kështu që qarqe të tilla ekzistojnë kudo. Për fat të keq. Rjedhimisht dhe kanë dhe ndikime të caktuara në shoqëritë e çdo vendi. Sa si varet nga kultura politike, nga kultura sociale në përgjithësi dhe nga zhvillimi edhe ekonomik i çdo vendi për të parë dhe ndikimin e këtyre qarqeve. Pra janë faktor të ndryshëm të cilët ndikojnë në forcën e çdo qarkule, le të themi, po e vendosim në thojza të caktuar.